Pas paracitjes në kuvend të kërkesës së spa, ku kërkon dhënje e autorizimit për caktimin e masës së sigurisë arest në burg ose në shtëpi, për ishkru e ministrin Sali Berisha, i cili ka refuzuar të paracitet pranë byros kombëtare të hetimet. Kryetarja e kuvendit Lindita Nikola i dërgon kërkesën këshillit për reguloren imunitetin dhe mandatet. Pas kërkesës organit të akuzës, krye parlamentarja Nikola cakton orën dhe ditën e mbledhjes. Ish krye ministri Berisha ka të drejt të përraqes në këshill me shkrim ose me goj, shpjegimet dhe vërejtjet e ti rreth qështjes, të përfajsojt me mbrojtës ligjor, të drejtoj pyetje dhe të kërkoj së qarime në lidhje me kërkesan. Pas shqyrtimi të kërkesës, këshili brenda dy javësh i përraqet e relacion ku vendit për rëzimin ose miratimin e kërkesës së prokurorisë. Më pas vendoset pike pare rendit të ditës në seancën pasardhëse. Në seancën plenare në filimi jepet fjala deputetit të cilit i është pareqitur kërkesa për të dhënë shpjegime ose për t'ju përgjigjur pyetjeve për të deputetve. Këta të fundit votojnë për autorizimin ose jo, lidhur me vendimin e prokuroris për arestimin e deputetit të kuvendit të Shqipëris, Sali Berisha. Nëse kuvendi nuk merë vendim për kërkesën autorizimit brenda tre muajve, Duke njësur nga kjo e martë, atëherë kjo kërkes konsiderohet e rëzuar nga kjo institucion.